Më 28 prill 1988, fluturimi 243 i Aloha Airlines u ngrit nga aeroporti ndërkombëtar Hilo i Hawait. Fluturimi po udhëtonte për në Honolulu, më pak se një orë larg. Moti ishte i mrekullueshëm, kushtet ishin optimale, por vetëm pak minuta pas ngritjes, një bum masiv tronditi papritur të gjithë aeroplanin pa asnjë paralajmërim. Qatia që mbulonte kabinën e klasit të parë u shkatërrua në mënyrë shpërthyese. Pasagjerët dhe ekuipazhi i fluturimit u kapën nga paniku. A do të sitheshin në qiellin e madh blu? A do të ishin në gjendje të bënin një ulje emergjente? A do të kaputej në dysh aeroplani? Në bordin e fluturimit 243 në atë ditë fatale, ndodheshin 89 pasagjerë dhe 6 anëtarë të ekuipazhit, përfshirë kapitenin Robert Shorstheimer dhe oficerin e parë Madeline Tompkins. Së bashku ata kishin më shumë se 10.000 orë për vojë fluturimi me këtë model avioni, Boeing 737. Avioni ishte 19 vjeç, rreth 10 vjet nga fundi i gjatësisë së tij të pritshme, dhe më herët atë ditë ai kishte bërë 3 fluturime vajtje-ardhje nga Honolulu në Hilo, Maui dhe Hawaii. Asgjë e pazakontë nuk kishte vërejtur në inspektimin paranisjes, dhe avioni kohët e fundit kishte kaluar një buletin shërbimi nga Boeing dhe një direktivë të vlefshmërisë ajrore nga dy inspektorë të veçantë. Në letër avioni ishte në gjendje të mirë dhe gati për të nisur. Megjithatë, teksa një pasagjere po hipte, ajo shikoi mbi urën e hipjes dhe vuri re një çarje në trupin e avionit rreth gjysmës së rrugës midis derës së avionit dhe kapuçit të urës. Ajo supozoi se stafi duhet ta kishte ditur për të dhe kështu nuk i tha asgjë asnjërit prej ekuipazhit ose personelit toksor. Pasi u kryen të gjitha kontrollet para fluturimit, avioni u ngrit pa incidente. Avioni filloi ngjitjen e tij duke u ngjitur gjithnjëherë më lart, me pasagjerët që ende u tregojnë në tabela të mbanin rripin e sigurimit. Ndërsa pilotët filluan të drejtonin avionin në rreth 7300 metra, në atë moment e dëgjuan, u duk si një shpërthim. Një shpërthim i madh kakofon i ndjekur nga zhurma e nxituar e erës. Kur koka e oficerit së parë Tompkins u kthye prapa, ajo pa copa mbeturinash si shkum izoluese që notonin për rreth në kabinë. Në atë moment, pilotët shikuan të dy prapa dhe vunë re se dera e hyrjes në kabinë mungonte. Por aty ku duhet të ishte tavani i klasit të parë, gjithçka që ata mund të shihnin tani ishte qielli blu. Pasagjerët e klasit të parë ishin bërthyer për sedilet e tyre krejtësisht të tmerruar. Ata kishin parë një këputje të papritur të një pjese të vogël të anës së majtë të avionit, e cila kishte çuar në dekompresim shpërthyes të kabinës dhe erërat me shpejtësi 480 km/h që shkulnin çatin. Avionët kanë sisteme të ajrit të kabinës që kontrollojnë presionin, rrjedhën e ajrit dhe temperaturën. Sa më lart në atmosferë fluturon një aeroplan, aq më pak oksigjen ka dhe aq më ftohtë bëhet. Pra këto sisteme janë kritike për të siguruar që pasagjerët të mos mbyten ose ngrihen gjatë fluturimit të tyre. Megjithatë, kur ndodh dekompresimi shpërthyes, këto sisteme ndalojnë së punuari. Kjo është arsyeja pse në avionët e pasagjerëve maskat e oksigjenit bien nga tavani. Megjithatë, në fluturimin 243, një pjesë prej 5.5 metrash e çatis dhe anëve të avionit ishte shkyer mbi kokën e pasagjerëve së bashku me maskat e tyre të oksigjenit. Fatmirësisht ata ishin ende të lidhur me rripa në vendet e tyre, por ekuipazhi i kabinës që kishte qëndruar atje duhet të kapej pas çdo gjëje që mundej për të parandaluar që të fshiheshin që aty nga erërat e fuqishme. Por tragjikisht, njëri prej tyre nuk ja doli në kohë. Stewardesa numër 1, Clarabel Lansing, u thith menjëherë nga vrima që u shfaq në anën e majtë të avionit. Stewardesa numër 2, Michelle Honda, u hodh në tokë, por arriti të zvarritet lart e poshtë në korridor për të kontrolluar pasagjerët dhe për t'i mbajtur ata të qetë. Me kabinën ende kryesisht të paprekur, pilotët vunë maskat e tyre të oksigjenit. Ata kuptuan shpejt se të gjitha kontrollet e tyre ndiheshin të liruara. Avioni po rrotulloi majtas e djathtas, duke kërcënuar se do të binte nga qielli në çdo sekondë. Tompkins e ktheu transmetuesin e tyre në kodin e urgjencës për të njoftuar në Honolulu se ata duhet të bënin një ulje emergjente në malin aty pranë. Por zhurma e kabinës ishte aq e madhe sa asnjë nga transmetimet e saj nuk mund të dëgjohej. Pilotët nuk mund të komunikonin me stewardesat dhe as të dëgjonin njëri tjetrin. Dhe kështu, duke u drejtuar sinjaleve të dorës, ata filluan një zbritje emergjente. Duke mos humbur kohë, ata u nisën drejt tokës me më shumë se 1250 metra në minutë. Shkalla ideale e zbritjes së avionëve të pasagjerëve që udhëtojnë mbi 10.000 metra lartësi është rreth 915 metra në minutë për të parandaluar një rënje të madhe ose të pakontrollueshme. Por duke marrë parasysh situatën tashmë të pakontrollueshme të fluturimit 243, ata thjesht duhet të mbërrinin në tokë sa më shpejt që të ishte e mundur. Përfundimisht ata ranë nën 4270 metra.
Tompkins ishte në gjendje të arrinte kanalin e urgjencës së Hawait dhe kërkoi një ulje emergjente, së bashku me pajisje mjekësore për atë që ajo supozoi se do të kishte shumë viktima dhe vdekje. Hawait filloi përgatitjet në aeroportin Kahului, pasi pasagjerët në klasin e parë filluan të mbyten nga mungesa e oksigjenit. Kur arritën në 3000 metra, kapiteni Schoenstimer ngadalsoi avionin në përputhje me kufizimet e shpejtësisë së kontrollit të trafikut ajror. Në këtë lartësi ata të paktën mund të merrnin frymë dhe filluan të kthenin gradualisht aeroplanin drejt pistës. Ndërsa ai ngadalsoi shpejtësinë deri në 170 nye, rreth 310 km/h, ai vuri re se avioni u bë më pak i përgjegjshëm. Për të ulur, i nevojiti të lëviste me të paktën 130 nye, rreth 240 km/h, por ai nuk kishte zgjidhje tjetër. Ai ose mund të përpiqet të ngadalsonte dhe të humbiste kontrollin e aeroplanit në ajër, ose do të arrinte në pistë dhe rrezikonte të rrëzohej në një ulje super të shpejtë. Ai urdhëroi Tompkins të ulte pajisjet. Drita kryesore e ingranazhit pulsoi jeshile, por një prej dritave nuk ishte e gjelbër. Ingranazhi I hundës nuk ishte I ulur. Ata mbishkruan manualisht kompjuterin për ta ulur atë, por drita nuk pranonte të ndriçonte. Ata e provuan edhe një herë dhe tërhoqën dorezën e mbivendosjes, por drita ende nuk ishte ndezur. Zakonisht ata do të ishin në gjendje të kontrollonin nëse mekanizmi ishte mbyllur përmes një shikuesi, por në këtë situatë nuk kishte shumë kohë. Dhe në vend që të humbisnin kohë duke u përpjekur ta pastronin ingranazhin, kapiteni këmbënguli që ta ulte aeroplanin më një herë. Nëse I kishte gabim dhe mjetet e përparme të uljes nuk ishin hapur, ata do të godisnin asfaltin me pothuajse 320 km/h, pa asgjë për të stabilizuar pjesën e përparme të avionit. Do të ishte një përplasje e garantuar, por ata nuk kishin zgjidhje tjetër vetëm se të luteshin. Fatmirësisht, drita treguese të mjeteve të uljes rezultuan të mos funksiononin. Pajisja e hundës në të vërtetë ishte hapur dhe 13 minuta pas dekompresimit shpërthyes, Schoenstimer dhe Tompkins goditën pistën dhe ulën me sukses. Ajo që përshëndeti shërbimet e urgjencës në aeroportin Kahului bëri që të gjithë të mbeteshin me gojë hapur. Avioni ishte hapur si një kanaçe sardelesh. Nga 89 pasagjerët dhe ekuipazhi, 65 prej tyre u plagosën, 8 ishin plagosur rënd dhe një prej tyre për vdekje. Avioni gjithashtu u dëmtua për te riparimit. Avionet e pasagjerëve sikur nuk janë të destinuara të kthehen në kabrio. Pra çfarë ndodhi këtu? E po, zakonisht lëkura e trupit të avionit është rreth 2.5 mm e trash. Pra afërsisht e njëjtë me trashësinë e dy kartave të kreditit. Është I përbërë nga fletë metalike, të cilat në Boeing 737 janë bërë në panele rreth 4 metra të gjatë dhe 2 metra të gjerë. Për t'i bashkuar ato së bashku hapen vrima në skaje dhe ato bashkohen me një sër thumbash. Është e qartë se lëkura është më e dobët në këto nye të mbivendosura, ku hetuesit filluan të dyshonin se vrima originale ishte shfaqur. Më pas ata intervistuan pasagjerën, e cila pretendoi se kishte parë një çarje në avion përpara se të nisej. Zona që ajo vuri në dukje ishte saktësisht e njëta zonë që hetuesit besonin se vrima originale u shfaq përpara se erërat e forta të hiqnin pjesën tjetër të çatisë. Pra, si nuk e kishin vënë re këtë çarje jo një, por dy inspektorë të veçantë. Doli se për të mbajtur të ulur koston e inspektimit të avionëve të vjetër Boeing, Administrata Federale e Aviacionit e bëri të detyrueshëm vetëm inspektimin e nyjeve më kritike. Inspektimet e nyjeve të tjera binin në diskrecionin e secilës kompanie ajrore. Pavarësisht se avioni kishte operuar për 35.496 orë ose 4 vjet në një mjedis të kripur dhe shumë gërryes mbi det, linja ajrore Aloha nuk e kishte menduar të nevojshme të inspektonte çdo nyje të fundit. Ishte ky kombinim I vetkënaqësisë së mirëmbajtjes që përfundimisht çoi në një përvojë të tmerrshme. Ishte një dështim kaq katastrofik I standardeve të mirëmbajtjes, saqë rregullatorët amerikanë riparuan procesin e inspektimit të të gjithë avionëve më të vjetër në shërbimin e tyre. U krijua grupi I punës për sigurimin e aftësisë ajrore, u zhvilluan programe të detyrueshme të kontrollit të korrozionit dhe nëse zbulohej një defekt në një avion, mund të urdhërohej inspektimi I tërë flotës. Ishte një ndërmarrje e madhe dhe e shtrenjtë, por që ishte tepër vonë për Clarabelle Lansing. Fatkeqësisht, trupi I saj nuk u gjet kurr, por mund të kishte qenë më keq, po të mos ishte për veprime tepër të guximshme të ekuipazhit. Ata u përshëndetën me të drejtë si heronjë.